në njërin të një këtu shtri. Pika e ndodhet në përmesorin e segmentit AB, që ka qatësi 16 cm. Në largesë 10 cm nga skajet e ti. Gjeni largesën e pikës e nga drejtë AB. Atëre, mene të zemë se kemi një drejtë dhe AB. B. Pra në drejtën a B janë marrë dy pika, pika A dhe pika B. Pjesa e drejtës që kufizohet nga pika A dhe B, duke përfshirë edhe pika A dhe B, quhet segmenti AB. Tani, segmenti AB ka gjatësinë 16 cm. Pika e ndodhet në përmesorin e segmentit AB. Përmesorin e segmentit quhet një drejtës pingule me segmentin në mesin e ti. Le ta zëmë se kjo është përmesor. Pra, drejza D, të quhet D. Drejza D është përmesor. E segmentit AB. Çdo thotë që është përmesore, kjo do thotë që drejza D është pingule me AB. A këtu, dhe nëse e shënojmë me e këtë pikën, M është mesi segmentit AB. Ose ndryshe thuhet A me ja baras me më bë. A me baras me më bë. Kjo do thot që drejza D është përmesore. Pra edhe njerë që drejza D tjetë përmesore një segment i AB, duhet që ajo tjetë pingule në mesin e ti. Në fjallë kjo këndi këtu në më tjetë këti drej, edhe pika më tjetë mesi segmentit AB. Tani, këtu e thamë, ndodhe një pike në përmesor, ja, kjo pika e. Ose këtu, ose këte, ndodhe. Në largesën 10 cm nga skajet e ti. Pra, nëse bashkojmë e në me anë, a i është 10 cm. Po dhe nëse bashkojmë e me bën, prap dhe bë e është 10 cm. Edhe kjo është 10 cm. Sepse dihet që çdo pikë e përgjysmore së segmentit është e barazlarguar nga skajet e segmentit. Do më thënë e aja dhe e bëja ja të barabarta. Dihet edhe në sjerta që çdo pikë e planit që është e barazlarguar nga skajet e segmentit, ndodhet në përmesorin e këti segmenti. Të një ushtërimi në kërkom, pra ja të shënojmë dhe këto, a e ja, baras me bëjnë, baras me 10 cm. Të gjimë largesën e pikës e nga drejza me. Largesë e pikës e nga një drejzë, quhet gjatësia e pingules se hequr nga pika E mbi këtë drejtë, se nga pika E ne mund të heqim disa segmente që ta bashkojmë me drejtë, po largesa është gjatësia e pingules. Me fjalë të tjera, pingule ishte e meja, ajo na kërkohet, pra duhet të gjejmë e me. Përgjithur e me është shqyrtojmë tre këndqin A, M, E. Pra shqyrtojmë tre këndqin A, M, E. Kemi të ashtë. Këndi me në 10 gradë, këndi drejtë. A, M, E, A, baras me një të dytën e A, B, S.
pra baras me një të dytën e 16-ës. Baras me 8. Pra Almeja dhe 8. Aja 10. Kështu që mund të zbatojmë teoremën e Pitagorës. Në basë teoremës e Pitagorës, me eja në 4 orë, ose e me aja në 4 orë, me që aty e kemi shënuar me e, atëre e me aja në 4 orë, është e barabartë me aja në 4 orë, minus amen 4 orë. Ose e me aja në 4 orë, Mas, aja 10 në 4 orë, minus 8 në 4 orë. Mas, 10 në 4 orë do me thënë 10 e 10. 10 e 10 bëjnë 100. Minus 8 në 4 orë, 8 e 8, 6 e 4. Mas, 30 e 6. 100 minus 6 e 4 bëjnë 30 e 6. Vete i meja, mas me 6. Pre një 4 orë e 30 e 6-ës, është 6. Pra, gjeni largesën e pikës nga pikës e nga drejza B, përgjigje. Largesa e pikës e nga drejza B është 6 cm. Pra, në fjallë tjera këtë e maja, 6 cm. Kaqë, në libër me këtë ushtrim.